Diktator. Me që si e PD. Ky është gabim. Jo as referendum, as gabim. Në kuptimin që duhet pranonte zgjedhjet, të bënte zgjedhje. Edhe Po kur themi të pranonte zgjedhje, si? Këtë pranonte, për shembull, duhet të ishte nga Salianji, që këtë pranonte. Ai, ata që kanë, nuk di si janë kriteret pastaj se si Ja, kriteret janë kështu që nuk mund vish nga hiçit kandidosh për kryetar partie. E, pra, ndoshta dikush, se këtu është teza, janë ca që nuk vinte nga hiçi. Po flasim për tjerë, pra po them, atë po them dhe unë. Po flet për Meremen, zonjën Mereme. Edhe tre Mereme tjerë, ishin dy tre tjerë. Po. Zoti Lubonja. E pra, kjo është mirë, po tashi, këtu debati është shumë i gjerë se po flasim shumë gjëra. Mirë, unë pyetjen ta bëra direkte. Është gabim në kuptimin se tregon që kjo parti ka ngelur parti patriarkale, do më thënë që baba, sa të vdesi baba, baba është i pari familjes, si që gjitha familjes shqiptare. Ky tani, edhe si partit politik. Ky tani, po preshti. Tani këtu Rama, Po, jo, lutem. Për mbështetur ma edhe Rama ti të gjë, po na i luzia. Po sigurisht, ma, sigurisht. Po, do të justifikojnë që s'është vetëm PD, janë gjitha. Po gjithë janë. Gjitha partitë e vogla kanë 30 vjet jeni kryetar o Edhe ty do të shohim se Si do e shohësh po? Të paragjykosh, të më shohësh të gjithë, të paragjykosh është tjetër gjë. Agron, në statutin e PNDSH-s unë e pana kryetari i partisë, shif shif këtu se ti se ke bë. Bën mirë ta ndryshosh. Po. Na jep bën. Zgjidhet pas çdo zgjedhjeve me listë hapur kur ai që votohet më shumë nga qytetarët. Ti e ke mbyll fare listën edhe ke partia jote. Ore, më fal, ti Ti dhe Karpri keni hyrë deputet me listë mbyllur ti. Ti mendon se çfarë bën ti është perfeksionin e gjithë Jo! Kush kush Çfarë frike ke ti? Kush të ka thënë ty që ajo është mënyrë e duhur, s'është mënyra që kemi ndjekur? Ne pana Për të respektuar sovranitetin e votës shqiptare. Çfarë frike ke ti që shkosh votosh ke qytetar ti ti? Si respektove ti? Unë s'u votova. Po, s'u votova. Fare më ti ke qenë listë mbyllur. Fare më zero. Po, po kush votoi partinë mundësia? E, po tash parti mundësia, s'ta ka pa kush emrin Agron, se s'ta di emrin e babës në flet votimit kurrë ty. Po dhe kështu që çfarë do thotë? Le që ishte duhet të listë hapur. Le që ishte njerëz. Edhe duhet bësh betejë parlament për listën e hapur. Le që ishte njerëz se unë isha kryetari i partisë dhe kryetari, emri kryetari. Po dhe Berisha ashtu thotë. Unë jam kryetari i partisë, do kon të jem deputet. Po çfarë do të thotë që si s'mund thua ti që s'ka votuar njeri? Ti duhet bësh. A di çfarë s'pëlqen tek ti Agron? Që po hesht për listat e hapura ti. Lidhet me Shehaj. Unë, po, unë listat e hapura. Po kërkon pragun dhe po hesht për listat e hapura ti. Po kërkoj pragun. Po. Po po si e informuar fare ti. Po si se informuar ka një debat me qorrin ty. Unë po kërkoj pragun. Jo, jo. Po debaton për pragun. Për atë 4% po, e pragut është bërë gjithë Po hesht si fije bari për listat e hapura. Çështje më kot. Po ti se edhe tash si zë me gojë listat e hapura. Ti se listat e hapura nuk ka. Pse? Nuk ka. Po pse? Sepse është kot një çështje që nuk ka absolutisht asnjë ndikim. Pse? Se kush voton për Partinë Mundësia do ta dish ti që listat e hapura, që një nga të votuarat është i pari dhe emri një gomari të marrësh ta vendosësh i pari, një ai merr më shumë vota. E ke gabim. Jo, e ke gabim.